Ekstazi, MDMA, ketamin, amfetamin, LCD dhe kokain. 52 vjeçari Ardian Tati nga Dhërmiu kishte siguruar mira doza të drograve të forta, të cilat i shpërndante në lokalet e natës së zonës turistike. Por veprimtaria ishte zbuluar nga policia që e vuri në pranga në kushtet e flagrancës. Gjatë kontrollit në trup dhe banesë, ju gjetën 4840 tabela ekstazi, doza me lëndë të ndryshuar narkotike MDMA, ketamin, amfetamin, LCD dhe një sasi lëndë e dyshuar kokain. Po ashtu, bluti sekuestruan një shumë parash dhe eurosh, që dyshohet se i ka përfituar nga shitja e lëndëve narkotike. Tre të rinj ndërkohë arrestuan në Bulqiz pasi akuzohen se vepronin si grup kriminal në fushën e shpërndarjes së lëndëve narkotike. Kur bluti vun pranga Idrit Regjës, Florent Selimi dhe Eri Donaliut, ju kapën kanabis në format të ndryshme dhe një armë pa leje. Katër shpërndarës të lëndëve narkotike, kryesisht kanabisativa dhe heroin, u arrestuan në Tiranë me sasi të ndryshme droge, të cilën e shpërndanin në zona të ndryshme të kryeqytetit.